Miratohet në parim me 87 vota pro, 9 kundër dhe 2 abstenim, projekt buxheti i vitit 2021. Projekt ligji për buxhet në vitit 2021, miratohet në parim. Projekt buxheti i vitit 2021 tregon edhe njëherë për gjithshmërinë e qeverisë për të përballuar krizën. Ky është për kufizimin që i bën kryeministri Edi Rama, projekt ligjit të buxhetit në kuvend. Buxheti që kalon sot është kuptim plot, nuk është, është buxheti i një force politike që nuk i ka bërë bisht përballjes me dy kriza të një pasishme, me dy goditet një pasishme, kemi reaguar me një bindjet fort që janë dy kriza që duhen kthyer në dy mundësit nda. Janë dy kriza nga cilat ne duhet dalim më të fort. Duhet dalim më të fort nga komunitetet, duhet dalim më i fort nga kjo goditje Durrësi, Laçi, duhet dalim më e fort Kavaja, Vora, Lezhë. Ministra e Financave ka prezantuar nga foltorja e kuvendit objektivat dhe pritshmëritë e qeverisë për vitin 2021 e që gjejnë mbështetje nga ky buxhet. Kryefjala e këtij projekt ligji është rimbëkëmbja ekonomike. Kjo në vazhdon e përpjekjeve për të tejkaluar me sukses pasojat negative të dy fatkeqësive natyrore që goditën vendin në mënyrë të njëpasnjëshme. Konkretisht presim një rritje prej 5.5%, vlerësimi ngelet për një financë publike të shëndetshme dhe të qëndrueshme përtej situatës së pandemisë. Ky projekt buxheti hap rrugën edhe rritjes së pagave për mësuesit dhe bluzët e bardha, rritjen e pagës minimale, si dhe heqje e taksave për karburantin e bujqësi. Por për opozitën, këto janë premtime elektorale. Këtyre akuzave ju përgjigjet ministri i Rindërtimit Arben Ahmetaj. Ajo rritja e pagave që keni kalkuluar ju për efekt votave nuk mjafton as për të mbushur efektet e inflacionit dhe jo për të bërë një jetesë normale. Ky është buxhet që tregon që kjo qeveri ka mundësi të përgjigjet krizave. Tani krahasojeni dy majoranca. Një majorancë të 97-s dhe të fillimit të 2013-s që e shkatruan, nuk ju përgjigjen dot, nuk e përballuan dot atë që bën vet dhe një majorancë që i bie kriza nga Zoti tërmeti. I bie një kriz pandemie dhe arin të rikuperoj me shpejtësi brenda një viti e gjysmë rritje ekonomike. Edhe herë tjetër, kur i ke patur këtu, ata të cilën drejton gishtin se kanë realizuar 97-ën, kam kërkuar nëse ke kelqje, hajde të krijojmë komision ndihmor për dalë vërtet anëshesh që shqiptarët marrin vesh se ku shkuan 310 milion dollar të firma piramidale të 97-ës, zotë Ahmetaj. Fokus të veçantë në këtë buxhet ka rindërtimi i cili këtë vit do të financohet me 28 miliard lek dhe sipas qeverisë vetëm nga rindërtimi do të përfitojnë 36.000 familje, po ashtu në vëmendje do të jetë edhe reduktimi i borxhit publik me më shumë se 2% në fund të vitit 2021.